Nëse do të hidhje një vështrim pas kur e nisa gazetarin dhe sot në bas 10 vitesh, gazetaria është më e përdorur se kur sot apo dje? Gjo, uh, Un ka për përshkypi... Po, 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 un do, jem do jem kreti sinqert, gazetaria është në gjithë botën, Mendoj un e përdorur, në i mënyra apo në i tjetër. Do më thënë, qëfar ndodhë, sot kemi një luft në Ukrahin, ose në Gaza, ose huthët në në, në Yemen Gjitha këto që ndodhin nëpër botë ë ndodhin nëpërmjet dy palve, Po e them unë kështu kulturalisht lindje perëndim. Pra, nga njëra anë Shtetet e Bashkuara dhe Europa, nga ana tjetër Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe Europa, Rusia, nga Rusia, Kina. Irani, Kina, Kina kështu me radhë. Çfarë ndos? Mediat perëndimore pasurojnë një realitet për këto luftra mediat lindore pasqyrojnë një realitet tjetër. Pra e vërteta asnjëherë nuk del në mënyrë shtërruese, është aty ndërmes, është mes njerëzve dhe tjetrës. Eventualisht dhe në Shqipëri ndodh kjo. Dhe unë mendoj se me zhvillimin e rrjeteve sociale, pavarësisht tentativës politikës në përgjithësi për ta përdorur median, për ta përdorur gazetarinë këtu më radh, sepse ajo është palë dhe ka drejtën e saj, është detyra jonë që të jemi aty ku duhet tek edukimi, informimi dhe dhe arktimi, tre shtyllat e gazetarisë, ë ka një gjë që po bën diferencën, që janë rrjetet sociale dhe teknologjia. Në qoftë se deri dje kishte vetëm një televizion publik dhe ai ishte instrumenti më i fortë i propagandës, sot çdo njeri ka një rrjet social. Dhe në qoftë se un kam një dokument që dua të dekonspiroj dhe demaskoj një krim, një korrupsion, një kudiun se çfarë, e sjell në çdo media dhe nuk ma publikon askush, un minimalisht kam të drejtë ose kam kam mundësi që ta publikoj te kanali im në rrjetet sociale. Pra, pavarësisht tentativës politike që është e vazhdueshme për shtrirë duart e saj në media, në drejtësi, është universale kjo, kudo, sot kemi më shumë mundësi për të qenë më të pavarur dhe ata që duan të jenë sot kanë shumë më shumë aksese për qënë. Ka të qenë. Ka dezinformim më të madh? Absolutisht. Në abuzim? Absolutisht. Uh, sot, dizinformimi është në nivele alarmante, por unë nuk me ndoj se kjo zhjithet me ligje të posaqme që shtrydhin media. Unë besoj se sigurisht ata që shpifin du shkojnë dhe të përgjigjen para, para gjukatës për shpifin e tyre, por jo duke vendosë regula që media, që kufizojnë median. Media duhet të vetë regulohet, këtu ndoshtë e jam i djathë, pak uh, kulturalisht. Jo, je realist. Eksakt, po media duhet të vetë regulohet. Nuk mund të të regulohet të median me ligje. Me, do ju them një, një gjithë shkur të rëfare. Në vitet 30, në Amerikë, po bën të namin uh, informaliteti në tregun e zarzavateve, krimi organizuar e kështu me radhë. Dhe nuk po e menaxhonte dot shteti amerikan. Dhe gjeti zgjidhje brillante. Ato produkte të cilat ishin sipas standardeve, ju vendos një pusull që është e certifikuar dhe pjesa tjetër pastaj eventualisht ishin të pa certifikuar. Çfarë ndodhi ishte që ato që ishin të pa certifikuar falimentuan, sepse qytetarët shkonin te te marketet dhe, dhjesh, të të dhe shkonin ato që ishte dhe Dhe e njëjta gjë ndoshta duhet bëj media vet me veten duke ndërtuar një struktur kolegjale ku diun se çfarë vlerësimi mbi disa kritere dhe thuhet ë në TV-ja është me pusull jeshile, do të thotë është e besuar me hartë shpjeguese. Lexo Pikali është i vërs, pjesërisht i besuar. Ë uh, jeta është çeph, është me pullë të kuqe, e pa pabesueshme. Ti pastaj zgjidh, do të gënjehesh apo do të lexosh. Kam vetëm një gjë sugjerim të kështu, domethënë jo për të të kundërshtuar, po duke qenë se raporti mosh, jo se jemi shumë tokal. Jo, shiko këtu. Un besoj domethënë që media shqiptare pavarësisht kësaja uh, amalgamës madhe dhe të rjetëve sociale, ka arë në përkejsim për, për mendimi tim. Të të dhejap një rast shumë do me thënës. Mm -hmm. Sali Berisha në 92-96 ka qenë një autokrat me atë madhe. Në që se i themi rama sot neve, nuk bënë në ndryshim kështë mm -hmm. që qëfar të madhe. Këpëtim e plodhë. U desh një media atëherë, koha jonë, që rrinë të nga një, do me thënë, gjdo ditë, gjdo ditë, gjdo ditë, duke... Uh, le të themi i bër opozitën e Saliberis por me fakte, mm -hmm. me fakte që bëri 97-ën që e detyroi domethënë të digjet ajo mjet dhe kanë qenë dhe media të tjera që për mendimin tim deri në vitin 2010, 2011, 2012 kanë qenë si ajo pjesa le të themi e investigimit, e hetimit, ka qenë shumë më shumë serioze se sa kur shikoj media sot. Sot gazetarët floget më duket se janë për shumë për tac, sepse nxirr ti tek ai uh, lexo pikal, e nxirr ti bëjnë copy paste dhe nuk lodhen fare, domethënë që të shkojnë të ulutojnë te lajmi, të kuptojnë domethënë se çfarë është lajmi kam në, në vetvete dhe të nxirrin argumenta. Sot ja bërë, bër, është bër realisht po, po, më no, duket no, nuk, si ka në një në regres Më fal, kam një kundërargument është është shumë e vërtetë që koha jon në ato vite bëri atë që bëri. Edhe edhe Top Channel po. Edhe Top Channel, edhe gazeta Tema ku po, doktorit të shumë rast ishte ndër portalet e para. Por mos harro diçka. Sot që flasim, siç është fuqizuar media me instrumente komunikimi që është e vështirë ta ndalosh për të nxjerrë diçka është fuqizuar dhe politika. A Se, kjo shkon, shkon në në në. Bravo, në një. Pra çfarë do? Për tek kësaj duhet kuptojmë një gjë. Të gjithë njerëzit që financojnë mediat sot, janë kthyer në investitor strategjik dhe ka raste që ata janë edhe mbi ministrat. Ose oligarkë. Dhe këtu po është rreziku po, sot, po, po, po. sepse nëse dikur vinin vetëm nga sipërmarrja dhe kishin atë etjen për të pasur një media për të kundërshtuar politika, tani janë bërë palme politikat. E përdorin si instrument. Marrin tendera, marrin tendera po, po, publik. Po, e përdorin mjet shantazhi. Dhe tani nuk është problemi te gazetari, ti mund të duash dhe të kesh një dokument shumë të mirë, por nëse aty pronarit nuk i leverdis për ta goditur Ajo nuk, nuk do të Ti tek ty nuk do të publikohet madje shumë të tjerë do nxjerrin kundër argument që ty të vërtetën ta mbulojnë me shoshka. Ke baldosin ndoshta edhe ty do që po e nxjerrin. Do baldosin edhe të vërtetën. Shumërat. Pra, problemi është tek njerëzit, të cilët e kanë median dhe këtu media nuk e nxjerr veten e saj në para. Ke të drejtë. Ke të drejtë, unë e tash që në fillim. Nga buxhete, në thonjza të dyshimta. Po, po, po. Dhe që në atë moment nuk mund të ketë meritokrati. Është paragjykuar. Nëse ti punon fort dhe unë nuk punoj fare, po unë i përgjigjem atij si përmarsit, që është në nivelin edhe më lart se ministri, ti automatikisht je i pushuar nga puna. Në po, Nëse ti nuk e bën lojën po, time. Unë thash... Dhe nëse para 10 vitesh ose ndoshta edhe më herët, kur kishte pak parime, mm -hmm. dhe kishte një tjetër sistem vlerash, gazetaria ishte më e dhe më e kuruar me njerëz të cilët ishin më të lexuar dhe më të studiuar, sot ka rënë në batakun Nuk lezojnë, deri diku, po, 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 edhe të njerëzve që nuk din çfarë shkruajnë. Ta ta firmosu këtë që sapo the. Po, ta njerëz që nuk din çfarë shkruajnë i leverdisin, po, sepse kanë rënë në nivelin e ushtarve Po, po, unë un nuk un un, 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 un un nuk mohova këtë. Jo, kjo është bisedë. Sot do të bëjmë tjetër. Ne kemi median sot. unë unë shoh median më keq se ti. Pyetja që të bëhet ty është për faktin domethënë se ti e ke themeluar një median. Jo, çfarë çfarë. Unë ta thash problematikë... un, për logjikën time, unë do doja që të gjitha mediat në çfarë do lloj kohe duhet të ishin opozitare me të cilën do qeveri. Ky është roli i medias. Ti do thuash mua, po pse Monard Fox News i që i bën fresk nga mjezi deri ndar Trumpit, apo CNN-i që i bën fresk CNN-it, çfarë do Bidenit, çfarë do Unë them që parimisht... Shkuar, më falë, ne kemi shkuar për teja sajtë, më, ja, më falë, ah. të, të jesh, thjesht, hedhës lajme është që ndoth, është një gjë, po së ne këtu, sot, ja po e the mund, kemi kaluar një fazë që këtu është këthyër një piesë e medjas në gjopë dhënë se mund. Pa, fiksë. Kjo është fenomeni më i frikëshëm që po ndodhë sot në Tiranë. Ja, Do të thonë këtu ti ke media të cilat merren vetëm me gjëvënie, bëjnë me gjëvënie, është kthyer në, po un po thoja këtë tjetrën që sot instrumentat që ka media janë shumë më mirë se çka po, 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 kanë po, qenë. Po, Ekologjia e ka dhënë. Pastaj, nëse do futemi te gazetarët, un po të themi gjë tjetër, që e kam se e kam ata e bëjnë media. E kam personale, po sot janë pak, nuk po them as pak se nuk nuk po, dua ta ta vetvrasje komplet, janë pak njerëz që lexojnë pyet një gazetar ti, se tashun pak më herët husët për shembull pyet pak a e kanë ide se çka si janë e ku bie po nuk leqojnë nuk leqojnë dhe vështirsia më e madhe që ne kemi nëse doni ta dini ne si portale është të gjejmë gazetar